Po ne do të lëvizim, jo nga studio, por me temën e rrëfimit, drejt në Shtetet Bashkuara të Amerikës, më konkretisht në New York, te komuniteti i mrekullueshëm i shqiptarëve, të cilët kanë kontribuar për trojet e veta për adheun e tyre ndër shekuj, ndonse kanë jetuar kaq larg vendlindjes. Në Selinë e Vatrës në New York është folur për fëmijët e vrarë gjatë luftës në Kosovë. Në këtë ngjarje është bërë promovimi i librit Mos Harro Kurrë, i cili paraqet krimet serbe të kryera ndaj shqiptarëve. Është rrëfimi i korrespondentit Radio Televizionit 21 në New York, Halil Mulës, ai të cilën do ta ndiqni në vazhdim. Gjendemi sot këtu për të promovuar këtë libër që botunën për kujdesin e profesor doktor Nusret Planës dhe bashkautorit magjister Në Selinë e Federatës Panshqiptare Vatra në New York u bë promovimi i librit të autorëve Nusret Plana dhe Agim Aliçkaj për krimet dhe gjenocidin serb ndaj shqiptarëve nga viti 1844 deri më 1999, i titulluar Never Forget, Mos Harro Kurr. Në ngjarje foli bashkautori i librit Never Forget, Mos Harro Kurr, Nusret Plana, i cili i përmendi krimet serbe, vrasjen e fëmijëve dhe harresën shqiptare. Këtu i keni në këto libra të trosha, me emra dhe me mbiemra, me dot, me di, numrin e fëmijëve të vrarë, a shralli përmenin liderët tonë, sa që thamë, o zëtë, a jemi ne qaja raca që shumë shpesh i themi vetës, raca me bukur, me inteligente në botë, që vërtet jemi, por pse, po e dëshmojmë të kundërtën, raca Pelas Gajlera dhe vdomën e përkatësisht raca shqiptare me qenë kaq raca harrestare. Shqiptarët për fatkeq vazhdojnë të kenë tri defekte shumë të mëdha që unë i quaj kushtimisht i nderuar kryetar defekte gjenetike. Një, harresën e kujtesës historike, shqiptarët i kanë gjatë për fatkeqa. Dë, bajraktarizmi. Tre, servilizmi ndajt hujve. Dhe nëse vazhdojmë me këto defekte të mëdha, ne nuk të kemi punës mirë. Bashkautori Agim Aliçkaj foli për ndihmën dhe mitësinë amerikane, si dhe si lindi ideja për këtë libër. Një dëgjim që u bën kongres para bombardimit, kur Henry Kissinger ish sekretari i shtetit, deklaratat e tij ishin kundër intervenimit në Kosovë, në Serbisë, thashë, nuk gëzojmë ndërhyrjen në qasje të mbrojtshme të shteteve të tjera. Unë e ju afrova ati e ve adash këtë libër, zhëllim ka fotografu dikush, prej e kom fotografin, tu ja dërzu libërën, e thash, zoti sekretar, ju jeni ngritun, jeni politikisht, jeni madhë, edhe me influence madhë. Unë e veç kisha kërku për juve me lidzu këtë libër, nëse keni mundësi. E murë, e shiqaj, edhe disa ashtu, edhe tha, po, dhe ta lidzaj. Tri ditë mrapa, e kemi pon televizor të thonë që Serbia duhet më bombardu, edhe ne s'kemi këthe mrapa, do të shkojmë deri në fund të alirojmë popullin shqiptar nga gjenocidi. Do me thonë, një libër i vogël, pak më i madh se që ke joni, por e ka mri vlerën e madhe. Në këtë ngjarje u shfaq filmi metrazhi të shkurtër Kush vret fëmijët, ku përmes gjerimeve dhe fotove shfaqen vuajtjet e fëmijëve të Kosovës në nënpushtimin serb e ku dëshmohet tronditja që kishte populli. Dyrat e pafajshme u bën dëshmitar të masakrave dhe vrasjeve të pamëshirshme nga regjimi jugoslav.